nicht Prismus. Paradiditas, Chefi e Spac. Domani, potremmo, procurori, imbavi. Ja, ja, kategorie Chefis, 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 organismi, tortura, corruzione, vede, dell'arca, tutti. Tutti, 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 tashma revanshin që ka që ka drejtësia e re, që ka prokuroria përmbi krimin i cili ka penetruar dhe në policin. A i tha këto fjallë, se për shifën të sfonë në kemi jetuar dhe varë dhe qështjeve që kemi në dhe unë, sigurisht, dhe për ju leqë pizionë në pisa për e tyre, ne e jetojmë ekskluzivisht të cilat bëjnë bëjnë pastaj edhe një diferencë i jashtë zakonshme. Esenca e tyre është që ne kemi një bashkëpunim të mirë me policinë. Kemi një bashkëpunim të mirë me policinë. Por disa element ne nuk mund të bashkëpunojmë me policinë sepse dekonspirohemi. Sepse nivelet e larta të saj, sidomos kur ka të bëjë me korrupsionin e policisë, kur ka të bëjë me çështje të mëdha, dekonspirohen. Nuk mund të bashkëpunojmë. I vetmi bashkëpunim i qartë dhe i sigurt është me dronë e hetimeve. Praktikisht çfarë do të thotë kjo? Praktikisht do të thotë që rradhë policisë në nivele të larta kemi korrupsion endemik. Kemi një korrupsion i cili sigurisht natyrpron si shtet. Kemi një korrupsion që pastaj është një faqet e zeza, sidomos, jo vetëm në luftën kundër krimit, por penetrimit të ti në radhët e policisë dhe në nivellet larta, kjo është e thënë qartë të copë. Reagimi i ministrit të brëndshëm, pastaj në kuvëndin e Shqipërisë, ishte se ne e dim, sigurisht që ka, po mundohemi të marim reforma për t'i larguar të njerëz, për t'i gjetur dhe për t'i larguar, dhe mundësisht i dërguar edhe para drejtësisë. Por të dyja këto gjëra kanë një të vërtetë madhe. Tashmë kur këtë e thot Altin Dumani, shefi i madh i SPAK-ut, dhe thot copë qartë, dhe më thonë që revanshi ka filluar, kur arrin që të artikuloj, të bëj akuzë praktikisht, dhe kjo është një akuzë, pra në që njësër janë, dhe njërës të tijë të policisë dhe kini parasysh se ato nuk janë deputet që duhet i marrësh leje kur ti arrestosh. Që duhet të marrësh leje për të arrestuar. Ato mund t'i arrestosh me në ditës. Shokët e tyre, kolegët e tyre mund t'i vënë prangat. Në këtë mes, ajo që duhet të them unë tani, është se revanshi ka filluar. Përderisa thuhet, përderisa ka akuzë, ky revansh, që sigurisht është për mirë, ka filluar dhe unë shpresoj që të vazhdoj. Mos mbetet vetëm deri këtu, po të vazhdoj elshëm për të dënuar dhe për të gjetur mënyrën për të vendosur para drejtësisë dhe emisar të jashtëm, të brendshëm, në bashkëpunim, po sidomos të lartë, brenda për brenda policisë, të cilët bashkëpunojnë, dekonspirojnë për llogaritë të krimit. Është e vërtet. Shumë në polici marrin dy rroga. Rrogën e taksa paguesve shqiptar dhe rrogën e kriminalëve. Dhe kjo është e papranueshme. Jo vetëm kërkesa e dikushe për depolitizim të si nuk diskutohet më, për të si kërkesa madhore është dekriminalizim i policisë së shtetit. Sigurisht ajo është më e mirë në kohën e sotme, se çka qenë, por këto fjalë përbëjnë edhe atë që unë i them revansh, por në vërtet është veprimi i drejtësisë edhe përmi policinë e shtetit.